Shumë fshatrat e komunës e Malisheves po përballen me probleme me energjinë elektrike dhe rrjetin e dobët e saj. Ndonë se kanë bërë kërkesë shumë herë, asnjëherë nuk kanë marrë ndonjë përgjigje për problemin e tyre. Andaj përfaqësuesit e këtyre fshatrave janë mbledhur prapë për të adresuar kërkesat e tyre drejt institucioneve përgjegjëse. Ne këtu jemi mbledhur kryetarët e fshatrave Mleçan, Llëzic, Pllaçic, por edhe të tjerë kanë pasur me ardhur për ta ngritur edhe një herë zënien protestës rreth shtyllave të elektrikut, të cilat datojnë që nga vitit e 70-të, domethënë këtu 50 vite më lart. Janë shtylla të tërvjetruara, të cilat përveç që shkaktojnë humbjen e rrymës elektrike, shkaktojnë edhe rreziqe sepse janë të kputura dhe të rrom shpesh edhe për tokë. Ne, përfaqësuesit e këtyre fshatrave, për disa herë kemi bërë protesta të tilla edhe me popullat. E kishim protestën e planifikuar me 8 janar të këtij viti, një protest gjithë popullore për rajonin e Malisheves në Malisheve, për shkak se gjatë asaj periudhe komplet ky territor, ty fillu prej fshatrave Bullavec, Kiev, Mleçan, Balinc, Llëzic, Pllaçic dhe fshatet e tjera, është një gjendje katastrofale me rrymën elektrike që kërkon dorën e shtetit, kërkon dorën e institucioneve përkatëse për të rregulluar këtë rrymë elektrike. Këto shtylla janë që nga vitet e 70-ta të shekullit të kaluar, kaluan 50 vite. Dhe ne sigurisht që jemi përballë më shumë ti pas luftës, se ushtri shlimtar të Kosovës, jemi përballë me probleme të rrymës elektrike. Por kemi ngritur zërin e protestës disa herë, edhe ne përfaqësues të fshatrave, bashkë me banorët e këtyre fshatrave, thash e kishim të paralajmëruar dhe protestën e 8 janarit të këtij viti në nivel Malisheves. Mirë po, për shkak të gjendjes pandemike, policia jonë stacionin në Malisheve na bën një kërkesë që ne të ulim të bisedojmë. Dhe erdhi përfaqësuesi i policisë, zotëri Fadil Lushtaku, bashkë me përfaqësues të këtyre fshatrave, ishim në kontakt me përfaqësuesit e Kecit në Malisheve, i prashtruam kërkesat tona të domosdoshme për rregullimin e rrymës elektrike. Ata na premtuan se ne do i përcjellim në Gjakov dhe do i dhom një përgjigje. Aty, sipas bisedave që patëm me Kecin, na u shpërmtu se brenda këtij viti do të vendoset në Malisheve një trafo që do e rregullon gjendjen e rrymës elektrike. Mirë, por ne deri më tani nuk kemi kurfar informacioni, as me shkrim, as me gojë, se çfarë u bë dhe ku ka shku punët rreth kësaj trafo për të rregulluar rrymën elektrike. Ashtu siç e kishim neve në vitin e kaluar, muajin nëntor, dhjetor, edhe në janar shkurt deri në mars të këtij viti, vërtet ishte gjendje e mjerueshme sa i përket rrymës elektrike. Nëse na gjen edhe ky vit i ri që po vim në atë gjendje, për Zotin është gjendje e mjerueshme, nuk di çfarë të them. Në janar kemi bërë këtë kërkesë, kemi pasur një protestë popullore, do të thonë për Malisheve me majt, për rrymën që kemi pasur dhe ato dëgjoni ul, njëtë problem, edhe është dëgjoni lartë. Po na kemi kërkesa për 2016-ës, që kemi bo nivel komunal, e në komun, e jemi ka me turë, kemi pasë balafasime, dhe në ka përmëtu si vitin e kalum, kemi, dhe më thonë, kam e kry që të pshatë, si ka kry jesë. Që aja trafa që ka pasë, si tha parafurësi, si trafa që ka më konë Malisheve, aja veç ka duhet më krytash, aja s'ka fillu hale. Dhe më thonë, mërgjimtarë tash fillojnë me ardhë, rrimin e kemë dëpë, unë nuk di që gjendje, a ka kun në gjendje ma kesë si nësi jemë. Dhe më thonë, këtër është taj problemi si ne përna shtinë gjithë herë në mon një iniciativë. Përfaqësuesit e fshatrave thonë se nëse nuk përfilen kërkesat e tyre, do të marrim vazhdimisht masa që mund të jenë edhe protestat. Asë një përgjegje nuk jemi për ty nësi në kanorë me në lemru se të ta bojmë që datë apo që ditë. Nuk jemi kërkes, nuk në kanë lemru kështë. Dhe më thonë, na jemi të kërku, jemi para pagus të mirë. Kërkuj për ty në kecit që dhe ti me dhe sanë në maserez, dhe punëm, se ta para fuzë jemi rjetë i lartë, nuk ka kërku në Kosovë, kështë në rjetë. Me banuar të shatët kemi ardhë, i kemi qua të shqyllë, si nësë sa të nuk është në tokë ma fellë, dhe më thonë, ato rëzikë i maj madhi, edhe për banuar dhe për kajtë. Balaj, na do të bisedojmë, na profesurës e gjitha qëtë një fshatë, do të bisedojmë, na është do të... Une, në vetë mu, une e kësha nëllë inkasimin.
unë pagesa nuk isha bomo, deri sa të marrin seriozisht keki se keki po mduket do mi morë sanë veç ballon. Na duhet me vepru diçka, po tash të ditë tamë nuk e di çka do të bëjmë, ba diçka do të bëjmë. Ose do të bëjmë protestë. Gjithë popullore do dalim në autostradë pa paralajmë me mo. Nuk do të lëmë kërkon, do ta bllokojmë autostradën me gjitha sanë se për dëmishë na jemi gjenet në. Qose him dimën. Me që gjenë sëtë që e kjebë, vaj halë për një, si të e poplë. E kjebë punën në kjesë. Gjitha pajisë, që kemi elektrike, janë vjetrume, pa i ka prish, i ka demoralizu, si ta parafuqë që 50 vite nuk është nërmorë. A i kanë investu di ka, po shumë pak. E na përkërkujem pe i kjecit, pe komunës, pe njerëzve tonë, pe i gjakit që dherë më në boni njëmë, më në regullu rrimen, më në regullu tensionin e lartë, për shesë në Afganistan, a së di, a ka ku në butë, kësi si gazepi, edhe kemë bo protesta, kemë bo kërkesa, krejt në kanëra në ujë. Kushtë së përna mërë parasysh. Reduktime për nërë heqë. Reduktime gjysën e dimit së kemë posërin. Gjysën e dimit së kemë posërin. Si të vinë që dashti e diaspora, grube gjitë, në së kemë rrimë. Kërkesat janë së kërrimë. Së kemi probleme shumë të moja. Duhet dikush neve më në mërë pasush. Ose na do të morëm njëra matë ndryshme. Me problemet me energji elektrike, banorët e këtyre fshatrave po përballen që nga pas lufta, derisa kërkesat e tyre për t'ju bërë një zgjidhje, kanë shenjë edhe më herët, madje janë mbajtur edhe protesta.